Biblioteka e qytetit Fanoli në Gjilan ka në dispozicion mbi 91.000 libra me përmbajtje të ndryshme, libra shkencor, romane, fjalor, libra psikologjik, filozofik dhe të tjerë. Fondi librave në këtë bibliotek freskohet dhe pasurohet vazhdimisht dhe vetëm gjatë 6 muajve të fundit në bibliotek kanë hyrë 389 tituj me 822 ekzemplar librash. Si pas bibliotekares Hyrie Elezi Baftiu, numri lexuesve është mjaft i madh dhe numri librave të lexuar në statistikat e përgjithshme shkon në mbi 14.000. Në sektorin e huazimit, nga janari janë huazuar 568 libra nga lexues të grup moshave dhe profileve të ndryshme. E jemi për me thonë shumë të kënaqëm me interesimin e lexuesve, këtu na vinë mosha ndryshme, kemi lexues të mirë, të rregullt, librat po na kthehen mirë me kohë, ka pak ato këtu në vonis, po kryesisht është në rregull. Interesimi është jashtëzakonisht i madh. Regjistrimi bëhet ditë kalendarik, janar dhjetor. Tash veç është muaj 10, numri i lexuesve deri tani është në sektorin e huazimit është paraprësisht numri fundit është 568. Do thotë që është numër i kënaqur. Deri në fund sigurisht që shkon deri në 600, 700 çatë ofër. Aktualisht në bibliotek janë të regjistruar 2355 antar të rregullt dhe nga janari sallën leximit e kanë shfrytzuar afër 500 lexues. Fluksi të interesuarve për lexim është koha gjatë provimeve të studentëve, ku biblioteka e të rriturve dhe e fëmijëve janë të stërmbushura. Sipas bibliotekares Hyrie Elezi Baftiu, kapacitetet e bibliotekës janë të kufizuara dhe ky numër i lexuesve ka arritur falmir kuptimit dhe bashkëpunimit me bibliotekën e fëmijëve. Sektori shkencor, salla e leximit, ata që janë të interesuar për me lexu, numri për momentalisht është 400-480 që të afer. Kështu që na jemi të knoqën se s'kem kapacitet, s'kem vend për ma shumë, bile dhe kjo numër është jashtëzakonisht i madh për vend që kena, po me gjitha ata të gjithë për njëherë nuk vinë, shkojnë varësisht prej orarit, kohën që e kanë. Sala është plot gjithë, po në kohë të provimeve, kur studentat kthehen prej ligjëratave, është e stangarkume, nuk ka vend, po me gjitha të po gjindmi, shojmë edhe sallën, për lexim sallën e fëmijëve që kemi. Po kena probleme se fëmijët e kanë është salla tyne, po me marrë veshje për na fat provimeve e lejmë edhe sallën e fëmijëve, kështu që po gjindmi disë. Biblioteka e Gjilanit ofron libra në gjuhë të ndryshme, si angleze, gjermane, frenge, serbe, turke dhe të tjera. Kemi tituj ndryshëm, kemi ekzemplarët mjaftueshëm, na mungojnë vetëm këto ekzemplarët për libra që e kanë të obliguar në nxënësat të shkollave të mesme, sa ata janë shumë, na mundësisht 5-10-15 ekzemplar maksimum të jemi, ata janë kërkesa shumë të mëdhoja. Po gjindë me disë. Kemi në gjuhë shqipe kemi ma shumë, kemi edhe gjuhë nëse bokrate, turqishte, angliste, të gjitha i kemi, po domino në gjuhë shqipe, romane kena, kemi edhe shkencor, mirësht. Përveç në bibliotekën AM të Gjilanit, ajo i ka të shpërndar librat edhe në bibliotekat të tjera në fshatrat të Gjilanit. Në përdegët e tjera të bibliotekës janë mbi 70.000 libra për lexuesit në ato vendbanime.